Seanca konstituive e Kuvendit Komunal të Ulqinit, e cila duhet të mbahej ditën e sotme, është ndërprerë pas verifikimit të mandatit të këshilltarëve. Drejtuesja e seancës Jasmina Hasan nga Unioni Demokratik i Shqiptarëve, të cilës ky roli takoi si këshilltarës më të moshuar, e ndërpreu seancën me arsyetimin se duhet të formohet komisioni i cili duhet të deklarohet për dy kandidaturat për postin e kryetarit të Kuvendit. Për këtë post janë dorëzuar dy kandidatura, Ardian Mavriç nga Forca e Re Demokratike dhe Ivana Jančić Popović nga Partia Demokratike e Socialistëve. Pas kësaj, këshilltarët kërkuan që seanca të vazhdohet, por shërbimi i kuvendit nuk vazhdoi me procedura, me arsyetimin se ka përfunduar orari i punës. Barsi i listës Fillim i Ri Omer Bajraktari, i cili pritet të jetë edhe kandidat për kryetar të komunës, tha për media se në skenë kemi një papërgjegjësi totale nga ana përfaqësuesve të opozitës, e cila sipas tij po punon kundër interesave të qytetarëve. Ai njoftoi se seanca do të vazhdojë ditën e nesërme, ndërsa ftoi prokurorin të marrë masën dhe shkeljeve të veritura në këtë proces. Me një obstruksion të papam në historinë e parlamentarizmit, edhe të komunës së Ulqinit, edhe të komunave tjera, nuk ka ardhur deri te përzgjedhja e kryetarit të kuvendit. Ne kemi pasur një situatë e cila nuk ka ndodhur kur, ku kryesuesi i seancës kërkon pauzë dhe nuk kthehet në mbledhje. Ne mbledhjen do ta vazhdojmë me iniciativën tonë, me iniciativën e 21 këshilltarëve të kuvendit të komunal dhe kryetari i kuvendit do të zgjedhet. Ne nuk do të bëjmë në këtë lojë as politike primitive. Ne punën tonë do ta vazhdojmë për të mirën e qytetit, për zhvillimin e qytetit dhe ato të cilat i bajnë këto obstruksione vetëm e tregojnë fytyrën e vet primitive politike e cilat tregon se qartësi ato nuk janë për zhvillimin e komunës së Ulqinit. Ftojmë edhe prokurorin, inspekcionet shtetënore që të shikojnë këtë land dhe të merren me përgjegjësit të kësaj situate. Edhe kandidati për kryetar të kuvendit Ardian Mavriç aktin e sotëm e cilësoj si obstruksion nga ana opozitës, por shprehu besimin se kjo do të tejkalohet dhe kuvendi do të vazhdoj punën në mënyrë normale. Këshilltari i Partisë Socialdemokrate Nasir Resulbegoviç tha se gjithë kjo është një papërgjegjësi e madhe, jo vetëm ndaj këshilltarëve të tjerë, por në veçantinë ndaj qytetarëve të Ulqinit. Kanë shfrytzuar do të thotë momentet e orarit të punës të komunës Ulqinit që të tejkalohet orari i punës, në formë që të mos jetë të mundshme të kryen procedurat, por jemi të sigurt që nesër në mëngjes do të jepet do të jetë kërkesa e re 21 këshilltarëve në formë që të vazhdohet të mbledhja konstitutive dhe të përfundohet do thotë në ditën e nesërme në bazë të ligjit dhe statutit të rregullores komunës. Kemi pas rast të shohim një papërgjegjësi shumë të madhe nga të gjithë edhe nga shërbimi, edhe nga ata cilat e ndërpren këtë mbledhje në këtë mënyrë, pa përgjegjësi ndaj të gjithë këshilltarëve, ndaj institucioneve, ndaj kuvendit, por një pa përgjegjësi shumë të madhe edhe ndaj qytetarëve. Ndaj qytetarëve cilët na vot besimin që ti prezentojmë këto interesat e tyre, edhe një papërgjegjësi mund të them ashtu se jemi në prag e sezonit turistik ku ata nuk janë në gjendje të dojnë ta zvarrisin që mas të funksionojnë edhe kuvendi edhe ekzekutivi. Lidhërmanin juridike të ndërprerjes së seancës, Resulbegoviç tha se kryesuesja e seancës nuk ka pasur kompetencat e kryetarit për të ndërprerë seancën, prandaj nuk është dashur të vihet në këtë situatë. Vazhdimi i seancës është planifikuar për nesër në orën 10:00.